Pomentohem. Tararia, bombi, bombi, bom, tararia. Mua pëm kërcasi zorët kështu. Kush e bëri këtë? E bëre ti, more idiot, ose e stomaku hyt. Po nu as një arom të pazakonçme. Sigurisht, më duke se një njeri është ravajon plesht. Kemi një njeri në menu. Dhe që papastrojt dhe shëndoshet si një der, do të kapim nga pas. Është rënd. Ai ta vjerim nga ujë. Më thuaj pak, doktor. A nuk është një? Ah, unë mendoj se është ujë. Vrapa shpejt! Ka unë petë forcën tënde. See the birds, the flowers, and the bees. Nature's wondrous beauty, and it makes me feel so happy. It makes me feel so free. And the flowers seem to talk to me when I touch them gracefully. And the air is filled with a sound so sweet, it makes me feel so free. Let me dance and let me sing. Winter's gone and here comes spring. Let me dance and let me sing. Oh, what joy it's bring. Hey, cuides! Ndes di dreta! Më ka ngrën, më ka ngrën ujku, jo, më thua që nuk më ka ngrën ujku, jo. Ku është ujku? Qfar ujku? Qfar të ujku këte rotu? Po ju ku sheni? Më lejo të prezentohem pak, unë jam Jojo, aventurieri më i madh që kur, e po, i të gjithë kohërave. Unë jam Krok, doktor Krok, studiues, filozof dhe virtuos. Mirë, mjafton, unë nuk kam takuar kur krijesa kaq të vogla. Atëherë më thuaj pak, çfar bën këtu vetëm në pyllin e errët? Unë po shkoj të takoj gjyshen time. Po ky është një vend shumë i rrezikshëm për një vajzë të vogël si ju. Vajzë e vogël? Unë jam Kësul Kuqa dhe po ju them ta dini mirë se nuk kam frikë nga asgjë. Qisesi, ishte kënaqësi që u takova. Tani duhet vazhdoj rrugën, ju rupafshim. Shpejt, ta ndjekim. Prit pak. Atëherë, antipasta jon u kthye në një vakt kryesor. Ke shumë të drejtë, plesht. Çështja është si të arrim këtë. Faza e parë u realizua. Nuk mund të kem të pak të një kafshat të vogël. Durim! Thjesht me robat edhe ikim me një. Të gjo tani, nuk dua që të alarmoj, por ne kishim me të vërtet atë që të thamë për ujkun, apo jo? Pa dyshim që po, në fakt, më shumë se serios, të mersisht serios, ne e pa me sy tanë. Tani më të gjoni, unë kam kaluar më shumë se 100 herë këtej dhe nuk kam parkur një ujk, as një herë, në regull. Ajo është dreka e ujkun. Ne duhet të shkojmë me të.
po pastaj, jo, jo, të shëndrohemi në salat, thuat. Ajo është një vajzë e vogël dhe e pambrojtur, doktor. Kjo është çështje nderi. Eksulkuqe, unë edhe shoku im po bisedonim të dy edhe arritëm në një vendim. Ne do të donim, sigurisht nëse ti na lejon, të të shoqëronim. Apo jo, doktor? Po, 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 nëse ti të dëshiron. A, ju kuptoj, e kam të qartë. Ju doni që unë t'ju mbroj nga kjo ujku i famshëm, apo jo? E po e janë atëherë, nëse jeni kaq të friksuar. Si isha? Dhe si u bëra? Sa i bukur që jam. Tani jam gati. Më afër, duhet të shkosh më afër që ti bësh prit atyre. Në regull, në regull, më lërë të bëj si pas mënyrësime. Oh, më falni, zotri, unë nuk ju pash. Oh, jo, jam unë ai që duhet të kërkoj falje. Huh, çfarë surprize e shishme, desha të them, çfarë surprize e këndshme. Më lejoni të prezentohem, unë jam Marki Lui Lup de la Furru de Muton. Një Marki? Samir? Unë nuk kam takuar kur një marki më parë. Oh, ne jemi thjesht njerëz të zakonshëm si gjithë të tjerët. Me kë kam kënaqësinë që të flas? Unë quhem Kësulkuqja. Kësulkuqja. Unë jam shumë i kënaqur që u takova me juve, zonjush. Këta janë miqtë e mi dhe mbrojtësit e mi. Jo, jo dhe Krok. Ata mendojnë se ka një ujk në pyll. Vërtet, sa ma gjepëse. Por, nëse me lejoni zonjushë, dua t'ju them se këta miqtuaj nuk kanë pajisjet e duhura për të mbrojtur një zonjushë të bukur si ju. Me lejoni që t'ju marrë në mbrojtjen time. Unë jam një mosketier dhe mbaj gjithmonë një shpatë me vete. A, kjo të t'ishte shumë mirë, Maki. Faleminderit. Po kjo që ishte, ha? Një markes. Është një marki, në fakt. E ka diçka që nuk shkon, jo. Nuk ja kam fort pesën. Ai është një njeri edukuar, Kroki. Edhe është një musketier. Unë ndihem shumë i sigurt me të se sa më përpara. Njeri edukuar, thua ti? A të shikojmë se sa i edukuar është. Fjalori francez. Atëherë, si e kishte emrin ai? Lui Lup. Lui Lup. Lup do të thotë ujk. Kjo nuk më ndihmoj shumë. Ujk! O zot! Nuk e besoja. Qëndroj qetë, ami. Qëndroj qetë. Ju, zonjush, pak më parë më pyetët për rreziqet në pyll, apo jo? Sigurisht që krijesa më e frikshme dhe e madhe në pyll është ujku. Asgjë. Unë në kohën time kam gjuajtur shumë ujq dhe i kam vrarë me shpatën time. Më thuaj, Maki, çfarë pamje ka ujku në të vërtet? Sikur. Çfarë? Asgjë. Prit të mendohem. Një ujkë duket si një... I vogël, shumë i vogël. I vogël, një ujkë është shumë i vogël. Dhe ai ka 4 putra të gjata dhe 2 vesh po të gjatë që i varen nga prapa. Dhe ka një bishë të shkurtër si një cunë. Besoj se e kuptove, kjo është rruga më mirë, mendoj, më ndisni që të gjithë mua. Duhet të flasim. Më vonë, Kroki. Edhe bollu tregove ka që ashpër me markezin e sjellshëm. Marki? Nuk e di. Ndoshta është një ujk vegetarian. Është
shumë e çuditshme, Maki. Por unë mendoj se kafshët kanë shumë frikë. Po, ashtu është, si thua ti. Ata vunresh patën time në xhaketë dhe kupton. Ata e dinë që unë jam një gjatar i zotit në këto anë. Ua, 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 ua. E shikon? Po e të pronë, idiot, po e të pronë, të thash. Po bëlegoje ti, bëlegoje ti, të thash. Shikoni, sa i zoti jam unë. E njët, Maki. O, ishin thjesht disa lëvizje të vogla. Më duhet të them se gjithë këto ushtrime më hapën oreksin. Si thoni, zonjush, si kur të ndalim këtu dhe të bënim një piknik të vogël të këndshëm. Do të pëlqente shumë, Maki, por kjo shport është për gjyshen ti me të sëmur. Ajo jeton vetme në pyllje, shumë larg nga këtu, kështu që tani duhet t'iki. Ikësh, mos e gjotë, ikësh. Nuk mendoj se ju duhet të ikni. Gjyshja, është gjyshja. Nuk e t'gjove, ke antipastën, vaktin kryesor dhe më pas mbëlsirën. Ma dëgjoj një minut tani. Më fal, zonjush, ju kam mbajtur shumë gjatë. Nëse gjyshja juaj është sëmur, atëherë duhet që ti të nxitosh. Nëse merr këtë rrugën e shkurtër këtu, do të jesh e sigurt dhe do të mbrish tamam në kohë në shtëpinë e gjyshes. Nuk e di. Nuk është rruga që unë marrë zakonisht. Oh, po, këtë duhet të marrësh. Është plot me lullet e egra që mund t'i marrësh për gjyshen tënde të dashur të sëmur. Më besoni, zënjush, më besoni. Jeni shumë i mirë dhe shumë i sjellshëm, Maki. Faleminderit. E janë ju të dy? Do të shkojmë nga kjo rrugë. Mirupafshi, Maki. Besoj se do të shihemi përsëri. Mirupafshi. Kush është aty? Ja mund, gjyshe, kësul kuqja. Unë do t'aj njëja ku doa të kapele të kuqje të vogël. Hyrë pranda. Kush je ti? Çfarë kërkon nga unë? Unë të thash që jam kësul kuqja dhe do të ta hapur drek. Pa dyshim që kjo është rruga që na tregoi Maki. Por ne i kemi rënë rreth e rrotull, ama. Përse do të na e tregon të gabim rrugën? Nuk e imagjinoja dot. Një uik! Edhe i veshur si një fisnik? Maki! A i nga ka mashtruar! Të thash që i poshtirej! Duhet të shkoj me një herë tek gjyshja! Tani duhet me nduar diçka. Sigurisht! Në kësul kuqe mos e bëj, mund të jetë rrezikshme. O, e dashur a ime, ti e vërtet? Po, e dashur gjyshe, unë jam. Eja, e dashur, jo, zera është e budala, hapur. Nuk ka rrezik, ju e ti quat atë. O, gjyshe, jam shumë e lumtur që po të shikoj. Për një moment mendova se mos e kishte ngrënë ujku. Ujku? Çfar ujku? Çfar më thua kështu? Eja te gjyshja jote së mërë. O, gjyshe, nuk tuk është fare mirë. Vërtet e dashur. Dhe ti tuk është ndryshe. Veshët e tu janë më të gjata. Për të dëgjuar më mirë ty më glushja ime. Dhe sytë e tu, gjyshe, tuken më të mëdhenj. O, për të parë më mirë më glushja ime, sa e bukur që i e bërë sot. O, gjyshe, po duart, pse i ke kaq të mëdha dhe me qime? O, për të kapur më mirë dhe për të përqafuar më mirë, o, voglushja ime, dashur, eja, eja. Gjyshe, qfar,
Qfar goje të madhe që paske? Oh, për të të ngrënë ty! Shtyj edhe pak më fort, more, filozof koti! Po, dhe unë pështyj, pështyj! Pasiko, pasiko, pasiko! Tani kemi nevoj për ndihmë, duhet të kërkojmë ndihmë njëherë. Mire ke, por ku? Ky është një pyll, apo jo? Po. Dhe çdo pyll ka gjuetar, apo nuk është kështu? Po. Ajo që duhet të bëjmë është të tërheqim vëmendjen e ti. Edhe si ta bëjmë këtë? A, unë nuk e di, nuk e di. Nuk mund të mendoj unë për gjithë shka. Mirë, nuk e pse ne vrikosesh tani, prit. Prit, kam një ide. Ku e di që nuk është një kot i brendshëm, jo. Nga momenti në moment mund të mblidhen të gjithë ujërit këtu dhe të të bëjnë çipash. Çu besim tek un kroki. Do të funksionoj. Au au au. Au au. Të duket për të qeshur kjo që po bën kështu. Ne mund të shpjegojmë. Shiko. Ujku është në shtëpinë e gjyshes. Ne mendojmë se ai e ka ngrënë atë bashkë me kësulkuqen. Kështu që unë dhe jojo erdhëm këtu për të kërkuar ndihmë. Edhe unë jam doktor Krok. Ne nuk dinim se ç'të bënim, sepse nuk e dinim ku jetonit ju. Gjithsesi, nëse nuk bëjmë diçka me njëherë, do të jetë një katastrofë shumë e madhe. Uroj të keni të drejtë. Kapela e kësulkuqes, atëherë kishin të drejtë. E gjora kësulkuqes. Oh, si kur të kishim ardhur më parë. Mund të mos jemi shumë vonë. Letë kërkojmë këtu dhe të shpresojmë të gjejmë, bishëm. Nuk asgjë, ishte thjesht një piru i vjetër. Koteci, atje duhet të ndodhet. Oh, më mirë të shkojmë t'i themi gjuetarit, por ai nuk më dëgjon. Po përse nuk më dëgjon asnjëherë, xhanëm, përse nuk më dëgjon? Gati? Jo, shkojmë të lajmërojmë gjuetarit. Ha, dilja se të kapëm, ku jetani, hapra? Nërgohu, nërgohu! Jo! Far! Qësht! Mos qëllo, mos qëllo. Çfarë? Një litar, kam nevoj për një litar. Për çfarë do? Ki besim të kun, jam një doktor, kam një ide. A i ka vërtet ide të mira. Êshtë e vetë mja gjoj që ti të bëjmë më mirë. Mendoj se pash diku një litar. Tani kemi nevoj që ta ngrem në këm. Ta ngrem në këm. Kujtes gojen, sigurohuni që ta hap gojen. Nuk është dha që letë, Më falë qoku, i por është për një qëllim të mirë. Po tani, çfarë do bëjmë? Kjo është pjesa më e vështirë.
Nëse ndonjë gjë shkon keq, jo, e po, të shpresojmë që nuk do të shkoj keq. Çfarë je duke bërë? Lutem, mos më pyet. Ka sulkuqe, a më dëgjon? Doktor, ti je? Po, unë jam unë. Qysh jam me ty aty brenda? Sigurisht që këtu jam, ku mund të jem tjetër? Mirë, tani më dëgjoni me vëmendje. Mbahuni shumë fort. Do t'ju nxjerrim nga aty sa më parë të mundi. Ne nuk do të shkojmë asgjë ku undi. Zito! Faleminderit, shumë faleminderit. Po qysha ku është? Faleminderit, miqtë e mi të dashur dhe të mirë. Dhe mos haro, herë tjetër, mos u fol të huajve në pyll. Mos u shqetëso, nuk do ta bëj. Po përsana përket ne? Edhe ne ishim të huaj. Faleminderit sërish, ty herojnë të mi të vegjel e trima. Ai nuk qëndroj të hante, as një pjesë të kekutim të shishëm. As ne nuk mundemi, kam frikë. Edhe ne duhet të ikim, miru pafshim. Simsa, simsala, simsala grim. Jo, prisni, nuk keni për të shpëtuar kaq lehtë. Nuk është i keqë. Dhe të gjithë jetuan të lumtur